Përshëndetje gjithëve të nderuar shikues, shkojmë më njëherë live me guvernatorin e Bankës së Shqipërisë, Gent Seiko. Në trendet e observuara, Këshilli Mbikëqyrës gjykon se presionet e brendshme dhe ato të importuara inflacioniste do të kthehen gradualisht në linjë me objektivin ton të inflacionit gjatë dy viteve të ardhshme. Sipas të dhënave të Instatit, aktiviteti ekonomik në vend u rrit me 2.2% në tremujorin e parë të këtij viti. Gatalësimi i ritmit të rritjes erdhi kryesisht si pasojë e tkurjes së prodhimit dhe eksportit të energjisë elektrike. Të dhënat e tërthorta të disponuara sugjerojnë se ekonomia shqiptare ka pasur një ecuri të ngjashme edhe gjatë tremujorit në vijim. Në termat kërkesës agregate, rritja ekonomike vijon të mbështetet nga konsumi dhe investimet, ndërkohë që deficiti i shkëmbimeve tregtare me jashtë është zgjeruar dhe politika fiskale vijon të ruaj kahun konsoliduas. Në tërsi, rritja ekonomike e vitit 2019 pritet të jetë më ngadalt se ajo e një viti më parë, duke pasqyruar goditjen e ofertës që vjen nga rënja e prodhimit të energjisë elektrike. Pavarësisht ngadalësimit të ritmit të rritjes, punësimi dhe pagat kanë ardhur në rritje gjatë tremujorit të parë të këtij viti. Sipas të dhënave të Instatit, norma e papunësisë zbriti në nivelin e 12.1%, ndërsa paga mesatare shënoi një rritje vjetore prej 4.9%. Kjo ecuri krijon premisa për një rritje më të shpejtë të inflacionit gjeneruar në vend, duke ndihmuar kthimin e inflacionit në objektiv. Politika monetare lehtësuese është harmonizuar me konsolidimin fiskal dhe ka krijuar një ambient financiar të karakterizuar nga norma të ulta interesi, nga likuiditeti i bollshëm dhe nga prime rreziku në rënje. Stimuli monetar ka reduktuar kostot e financimit të sektorit privat, ka mbështetur rritjen e kreditimit, konsumit dhe të investimeve, si dhe ka krijuar premisa për një ecuri të qetë të kursit këmbimit. Ky i fundit ka ndjekur një trend të lehtë mbi çmues gjatë tremujorit dytë, duke qenë në linjë me sjelljen e tij sezonale. Megjithatë, të dhënat e tregtisë jashtme dhe funksionimi i qetë i tregut valutor sugjerojnë se kohëzgjatja dhe intensiteti i forcimit të kursit këmbimit do të mbeten të kufizuara. Përjavoj dhe efekti frenues i kursit këmbimit inflacion do të vi drejt reduktimit. Kushtet e favorshme të kreditimit janë përkthyer në rritjet qëndrueshme të kredis për sektorin privat. E rregulluar për kreditën nxjerrë jashtë bilancit dhe kursin e këmbimit, kredia për sektorin privat ka shënuar një rritje vlerësore prej rreth 6.7% në muajt prill e maj të këtij viti. Zgjerimi i portofolit kredis ka qenë më i balancuar, si në drejtim të strukturës të monedhave, ashtu dhe në drejtim të destinacionit të saj, duke regjistruar zgjerim të portofolit si në kredin për individ, ashtu dhe në kredin e dhënë për biznese. Ndonse e moderuar, rritja e kredis për biznese është një sinjal pozitiv për përmirësimin e kërkesës dhe të ofertës për kredi. Rikthimi i treguesit të kredis me probleme në trend rënës, si kurse ilustrohet nga ulje e ti në nivelin e 11.37% gjatë muajt maj, jep sinjale inkurajuese për përmirësimin e mëtejshëm të ambientit kreditimit dhe të bilanceve të sektorit bankar. Duke qikuar mbi trendet aktuale të zhvillimit, si dhe faktorët përcaktues të tyre, Banka e Shqipërisë vlerëson se kërkesa agregate do të vinë në rritje gjatë horizontit afatmesëm. Zgjerimi i aktivitetit ekonomik do të mundësojë shfrytëzimin e plot të kapaciteteve prodhuese dhe pritet të gjenerojë rritje të punësimit e rritje më të shpejtë të pagave dhe të kostove të prodhimit. Inflacioni parashikohet të kthehet në objektiv në gjysmën e parë të vitit 2021. Rreziqet e kaut poshtëm mbeten predominuese dhe janë forcuar më tej. Këto rreziqe lidhen me ambientin e jashtëm, me ecurinë e kursit këmbimit dhe ndikimin e tij në inflacion, me aftësinë që oferta për kredi do të ketë për të përgjigjur përmirësimit të pritur të kërkesës dhe së fundmi me situatën politike në vend. Zgjatja e mosmarrëveshjeve politike në vend do të reflektohet në klimën e biznesit dhe mund godas aktivitetin ekonomik. Nisur nga këto konsiderata, Këshilli Mbikëqyrës vlerëson se politika monetare do të vijojë të mbetet stimuluese edhe gjatë horizontit afatmesëm.
Në këtë mbledhje, Këshilli Mbikëqyrës vendosi të mbajë të pandryshuar normën bazë interesit në nivelin 1%, gjithashtu të mbajë të pandryshuar edhe normat interesit të depozitës dhe të kredisë mjedisore, respektivisht në nivelet e 0,1 dhe 1,9%. Politika monetare do të vijë të mbetet stimuluese gjatë horizontit afatmesëm. Intensiteti i stimulit monetar do të përshtatet me shpejtësinë dhe qëndrueshmërinë e përmirësimit të aktivitetit ekonomik në vend. Banka e Shqipërisë mbetet e gatshme të reagojë ndaj goditjeve të mundshme me qëllim sigurimin e arritjes së saj kryesore, arritjen e objektivit të inflacionit. Ju faleminderit. Kjo ishte deklarata e sotme me Këshillin Mbikëqyrës së Bankës së Shqipërisë. Nëse ka pyetje, po. Apo planifikon Banka e Shqipërisë të ndërhyjë në treg për të frenuar rënjën e mëtejshme të euros? Po, faleminderit. Banka e Shqipërisë ka miratuar një program ndërhyrje gjatë vitit shkuar për të stabilizuar kursin e këmbimit. Duhet theksuar që gjatë vitit kaluar ne kemi pasur disa faktorë specifik, të cilat kanë ndikuar në një mbishmim më të madh se sa ai që justifikonin fundamentet për kursin e këmbimit. Unë theksova edhe në deklarat që gjatë kësaj periudhe kursi i këmbimit është ndikuar nga faktorë sezonal dhe ka një sjellje të rregullt në tregje, pra nuk ka çrregullim të cilin ne e shohim në transaksionet e këmbimeve valutore në tregun bankar, edhe më gjerë. Pra Banka e Shqipërisë nuk ka indikatorët dhe tregusit që të imponojnë ndërhyrjen, qoftë për arsye çrregullimi, qoftë për arsye të ndërhyrjes për efektin e saj kryesor të inflacionit. Dua të theksoj edhe një herë me që ju ka bërë pyetjen që Banka e Shqipërisë ndërhyn në treg për efekt kursit të këmbimit, jo për të mbrojtur interesat të palëve të caktuara, por vetëm me qëllim arritjen e objektivit të inflacionit. Pra kur mbiçmimi i kursit të këmbimit nuk justifikohet nga fundamentet, dhe kjo do ndikonte nivelin e synuar të inflacionit që ne kemi prej 3%. Aktualisht ne nuk kemi në këtë situatë, mbiçmimi i kursit të këmbimit është imponuar, sikurse thash, nga faktorë sezonal. Sigurisht që ne kemi një mbiçmim të kursit të këmbimit prej vitesh në vijimësi, ka 4-4 vjetë që ka filluar mbiçmimi i kursit të këmbimit. Për shumë arsye të cilat ne kemi përmendur, rritjen e FDI-ve, rritjen e remitancave, të ardhurat nga turizmi dhe shumë burime të tjera të hyrash, pra oferta në valutë shumë e lartë në tregun ton. Ne vazhdojmë të ndjekim një regjim të lirë të kursit të këmbimit, i cili është amortizues, është regjimi më i mirë, jo vetëm se është i rekomanduar nga institucionet ndërkombëtare, si Fondi Monetar, Banka Botërore, e tjerë, Bashkimi Evropian, por edhe për vetë faktin që është regjim më i mirë për një ekonomi të hapur, si ekonomia jonë. Dhe sigurisht që ne do të vazhdojmë të ndjekim këtë regjim të lirë të kursit të këmbimit, pra kursi përcaktohet nga kërkesa dhe oferta në treg, ndërhyrjet do të bëheshin vetëm në rast çrregullimesh ose në rast të një mbiçmimi i cili godet inflacionin, por nuk jemi në këtë situatë dhe ne do të vazhdojmë të monitorojmë tregun. Sigurisht që në rast se do të ketë çrregullime, periudha e verës ka prurje, ka hyrje, qoftë për çrregullime, qoftë për një nivel të mbiçmuar të kursit, i cili do të godiste thresholdin atë nivelin ton të inflacionit, do të ndërhyni. Pra programin e ndërhyrjeve ne kemi fuqi, monitorojmë tregun, por për momentin nuk jemi në këtë situatë. Faleminderit. Pyetja tjetër. Faleminderit. Ndoqëm së bashku në këtë konferencë për shtyp guvernatorin e Bankës së Shqipërisë, zotin Gent Sejko, do të shkëputemi për publicitet për të takuar në 16:30 minuta në edicionin e lajmeve, ku do t'jem me kolegun Edvin Baruca.